Kampionin në fuqi besa para dhuruës vetë vetë kam poshtur flamurtarin me rezultat bindës 4-1. Loja e mire pejanëve u vërejt, sidomos në 25 minutë që në parë, kur edhe krijuan avantajin prej 2 golave, gjë që ju mundsoj një loj më të sigur dhe pa ngarkes në pjesën e dytë. Qysh në minutën e 5, besa kaloj në e përsi me këtë gol të bukur që realizoi Fitim Haliti. Disa qaste më vonë dhe njëherë dështoi mbrojtja e flamurtarit, mirë po dyshja sulmuese Beqira Izeka nuk solli ndryshim të rezultatit. Patos Beqira ishte në pozitë volitshme kur doli përballë me portierin Fejza, topin nga via fatale larguan dy futbollistët e flamurtarit. Në minutën e 27, Haxhi Izeka shënoi eurogol pasi ishte shërbyer për mrekullin nga Krenar Vokshi. Me njëherë pas këti goli, Fitim Kasapi në tentim për të harkuar që loj transversalën. Dhe kur prite i fundi i pjesës e para akordohet me të drejt penalti për flamurtarin, pasi Ronald Duraku e ndali në mënyrë të palijuar sulmuesin Berat Hysenin. Faton Zenula u shënoj nga rreti i bardh për rezultatin përfundimtar të pjesës e parë. Në pjesën e dytë, mysafirët luajtën më mirë dhe reziku më i madh për portën vendase erdhin nga Malsor Gjëmbalaj. Ky ishte rasti i parë, gjuajti mbi port. 3 minuta më vonë, Gjëmbalaj qëlloi shtyllën për derisa. Rastin e tij të tretë, sulmuesi Kuqezi e lëshoi disa minuta më vonë, kur u gjend përballë me portierin Bytyçi, të cilin e goditi topi në këmbë. Dhe kur rastet lëshohen nga ana tjetër pason dënimi, gabimin e tretë të futbolistëve të flamurtarit e shfrytëzoi i disponuari për loj Fatos Beqiraj, i cili kaloi dy futbolistë kundërshtar dhe shënoi për rezultatin 3-1. Vetëm 60 sekonda më vonë nga një pozite pamundur shënoi mbrojtësi i rikthyer në besën e 5 Benis Krasniqi, i cili i dha fund kësaj përballjeje Besa Flamurtari 4-1.